Sponsor gjeneral për këtë sezon, Luxman Rruga B Prishtinë. More, more, o gjihurë më kështë bo pashat lumin Allah. Hajt nona, po te, më randi kështë po foli me gramatik. Te. Çka ki more, po ai ke po krejt politikant kur shkojnë në debat e folin qashtu me gramatik. A po, a? Po normal, kur gjostojnë, po qashtu folin. Ani te, po, o gji, katastrofë mëre, o gji. Sen më s'kishi fol pashat lumin Allah. Hur, hur, ma katastrofë, mo, s'ka ku shka në gji. Edhe kua nona? Kua nona se kam punë edhe me tëne? Ja, se pasha një Allah s'moj kështë. Qa ma një mërë mu ku është nona joto nonën staruj, ma heret e posh, tha po shkoj me hu. I sholla më rezot. Që nije. Pa e këshi po që këshin shkru be në për portale aty. Nona e Shkëlzenit edhe gruja e Shkëlzenit. E pot. Dhe më thonë, unë jem përmen aty, jo. Se dhe gjena e shtash kam punë me tëne. Po e pas në rregull. Që më pe këtu, që më kju në vend temin, që pe këtu? Po lambre veç edhe sot. Hajtë me veç ashet edhe veç edhe një esher kurs t'lu, veç pe këtu. Shtyje. Po shka e martu me djallë temin, mi unë nga të bëth është A shpeshe këtu që për lexën që u e e në. Dhe një jam o kë. Hej, hej, mi më ngjash Shkëlzen, a flejta po shove, biri nonës. Heqi që aty kom për tavolinës. Zhdu mi hekt, mi atje. Heqi besoj e kom fshi. Shpia jam është. Pa le jam se... Non, heqi. Heqi kom për këtuit. A po më vjen ira? Heqi kom për këtuit, non. Non, He. a po bosh pak ma serioz, a gji? Po mos e veç ta qes kravatën prit. Përshëndetje. Veni mirë, usheni. Çka o kjo me sabah kështu? A ki me thonë nëjë sen, o gji? Ko me thonë shumë sene, veç dejt e pi kafe dejt këfilla. Ma qet një kafe nushe, e shpeshë të shkurt. Dejt këfilla të një folim për rët, kapnë të kirët, për çka do një. Jo, vallahi s'ke me pi kafe, billahi s'ke me pi kafe. Qa këshi folë mëre në emision ashtu më këshi bohur. S'pihet kafja. Jo, a? Huri shumë bu. Po, zotin, a? Kishin shkru portalet. Po, ka shkru portalet, a? Da veç mos e nxofsha djalin e vogël që po më shkru mu me shpreja na për zed në mahall. Se ato dy dur kom ja thynë, se i kom thonë, mos nxo me shpreja ato ma shkru emnin aty. A dhe më pëlqen të folë, a gji? Po, dhe për që po shkruj në emna në zed, këta fëmija. Je u shtrig. He? Sorry. Atë në debat që jemi konë. Po, dhe kufsha mi këna kalu. A e ki po? E posh, po. Ai mu një fjallën e tri, ai mu një e katër. Shalone kërkujna, ja, Bravo, po ja, ja, e posh, e posh, ja, tezë, më të këshi bo. Ja, A ka gjenë more mëra, i ki mëre dy kishta ftyrë të, a shi ki o gji? A? A, mi pos kjo dy gishta ftyrë i shkon pak ma e mirë që si shtrig, që, si gogël është, me qitë mi tutë sorrat në boshqe. U shtrumfi her, unë e gëgër, Allah hila, o kuazi më do. Oj, o kukuze, te o bone mu me fol. Shiri, shiri, ku bu bzjedhjet. Që gji? E shtine me kojt, pa thash që bash Qa që mëre jo. do ki bo, o shtrig, pasha zote që na të resin debat aty. A ka gjenë mëre more që një me nga nga se me ti tash e kam problem. A ka gjenë mëre more? E hangë. Qa mërë qka bo No, no, mëre, e shtine A me nive kojt. mëre qa theke nëse me qëta zonë kjo nuk e ka fëmin me Shkëlzenin, qka theke me profesorin në puf, a është normal kjo? Një se shkaj, lebe se u plak, e ka rrugë skleroza, po le, se gjëna, edhe gji ngëm. A pikallzon, a pikallzoj. U tretën ëndrat, u fik dashuria, ndodhi ajo që se prita. E tash u ditëm dhe mendoj, se me të vërtet të dashuroj. A, që e kum zhrit këtë BMW edhe në të hi drifta me të. Zoti, hajre buft. Që shtet, më shpreq. Njëre e fillet, për një shanë e tjera. Autolari e fata. E u pirull atë ku është nona jeme. Oj non, Ha, ku je gji? që të e lo kirën. Pirull E atë ku tash u vallojnë, ditëm. kur së mërzite, vesh të knu, vesh të guri shekon. Halal të kur, Ha, halal. që kështë të knu. Po thëmë, Po. kur së mërzite, vesh të knu, vesh të e hareshme. E hareshme, më. Pirull atë ku, E furt jam në... guri be guri, e Beter. ngulit. Bravo, Po qa, tëke, qa që jam në krejt. e, He. lajm. Lajm, a jo, lajm me ta? Po, nga bre, nga se s'bën me një. Nga se ti qysh kurtesë e Vladi për gurbet, do është mu mërzit, pak e jo mu konë qkaq hype që po thëjmë ta të rritë. Po, jo, Vladi, a di në nësha Vladi, ti kom përqilla për gurbet, jam shterë të kojt. A që letë nuk ka mu me qitë, që kush për shkanej? Po do, jemi... Shqiponja po ecë. Ah, E te e ke konsideru si evlada shiqora, po? po, po, si evlada e kom do. E, sa e shkon të kojtë, i nonën dhëmë. E tha shkë, kallzoj nonën si po ecë, se po vjen keq, e erdh me ta lyp hallallin. Jo, më thuj A mos kupton? tani, e bo ftajë, që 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 po shkon. Po dhe se Po. ju e keni kalu mire, e ke respektu këgja, e të ka respektu këgja dhe ajo ty, e jo be më duket as mu shtysin i shty kërë, gji. Kur? Unë shdi qka është me thonë një fjallë të keqe, keqa këna mujt na mu pëllau në herë për në i punë shpis. I kom thotë, i mos i bë ti i bëjune se ti i lyn durt me pomade, i e Gjermanisë, se mos prek sen me dorë, veç për qita e na përla. Për kur gjo tjetër këtë dynje. A po kupton që je tash i erdh keq mu nis pa kallzu e pa e morë vesh ti, s'do shti me shku e din pa e di ti e tha me orë me të kallzu në ty. Po jo mëre, shki A pas kupton? nevoj hiq. Pse nuk shka e pa më kallzu mu? Bile, ma kish bo surprizë, kër isha hi mrena se kisha pa unë ato hiq, isha gëzu e kishim festu e, isha po po më dhimë shte se ki me met vetë, po nashtë të ta gjejë në një tjetër. Ja, mos tani veç nga mbok që s'po den ti. Po, Sen s'den ti, ti s'den shqip, do me thonë. po. Po hi mrena, unë e pini mëj me kufera, me tesha, me sene, tani e përcjelli. Ja, ja, shki nevoj ti minimu, më shti me rash një por tesha, unë i- ja qoj këj teshat e reja pe Kosovës, të ja paguj atje le t'i blena, jo, këj teshat le t'i len këto, edhe i veshën e kaj herë se më rimi. Po ja se i ka do Gucci, do Prada, do sene, në unë s'u një lem bash këto, a den, s'qenë për, a den. Njëjtat ja ble edhe në fije për pe, qashtu qysh i ka ja ble. Ani, hajt që ish po shke pi kallzojnë që, hajt. Hajde u bo. Shqipën! O, jesh! O, kur ta dën, ta dën, apo she, dita mirë shihet në mëngjesh. O, o, më i shoke, shoqe, o, sonte jena gëzue, nusen ton pe Gjermanis, Gjermani me que. O, inshallah s'më thot me qu me kjerë, se sa e lova. Beb, Mm. në sa ora e kena fluturimin? Llojnë gji, po më duket kanë 10, sonte e kena 22.00, a i bjen 10. Apo? Po dhe 10 i E, bjen. 10 sonte, në mromje. Kështu krejt senet i ke bo gati, me tesha, me krejt, mos gabo me harru naj sen. Po po gji keti kom bo, po... A kanë dhimat nona be diqysh. Edhe me lon, me shku pa i fol, diqysh pa shatlumin Allah gjëna. Hajde bre mos tani. Nëjse mu nuk është të më dhimë qatë shumë, se ajo te për zullum na ka bo qëtu so kena nejt. Po, Kështu le të rren vet, le të knaqet, që to e ka dasht. Po, po gji mire kite, e vërtet është amo non be diqysh edhe ne, akoma morë diqysh m'ja kthy shpinën pleshnije, me lon vet, akoma morë, e gji. O, e lyp ajo, e lyp, m'ja bo krejt qëto të zeza që ja kena bo. Po dhe po... Ishallah si ke kallzu naj sen. Jo, jo, e për qajna të folë që 20 minuta na qëtë? Për qajna të debatu na qëtë? Ka një herë po m'del pak pi trogu, po fol, ma shumë se qa duhet. Po jo, pa shatlumin Allah, jo, si kum kallzu. Ani, mirë boll. E ti be, s'ma len zemra pa i kallzu, se gjëna. Qysh po thu? Kur që bë një portal kesh të lexu shtë? E, interesant. U ku fote. Kur me fokus pote. Edhe që këtë djallë po dhe me të shku. Bëne e forë, thot. Bëne kështë si kini. Mera. Allah që kështin të agji. Ec bre ma shpejt, mos na ndan me këta kufera. Ka dal gji, ka dal se do të mu qmo pak me shpije me edhe me nonën po jece pa e përshëndet po llojnë boll keqëm të bo, po të kallzaj. Hajt more se boll je qmoll me shpije me nonën tone, edhe gëtë se ko me shku te qefseri mi marrë dhe turshia. O, boni, vënohëm, për fluturim ka me fmit. A da be sobër me qefseri. Unë po eci pa i fol nonës ke speca, turshi. E mi- Po më interesant mu fort për speca tu. Po dhe atje po blejna, po s'është shija e njëjtë si këtu. Po ku është dhe një mungime këta speca, që? Po specat e Kosovës janë ma të mirë. E, ca laj. Oh, E, non, po shkoj une. e thef qofën ti. Ke je non? Ku je Esat Posh Toptani, Pse? tradhtori i nonave. Oh, kom harru me t'i ble pasha t'lumin Allah. Ngëm, që vish peqoj Shqiponjën dej në aeroport e t'i blej tani. Kur të kthena? S'po më intereson me me ble mu, se s'po më intereson me ble. Pse po rran? Po qa Pse po rran? Po kom harru me t'i ble gojbet pasha t'lumin Allah. Pse u sha gojbet? Mëre fëmi i flliqt. Mëre me, me, me fëmi i poshtër. Po që a ki pak ftyrë, a ki pak ndërgjegje. A i ki dy gishta ftyrë që ma bëjshe mu mrena. A i ki ti? Shi ki? Ju kom një gu të dera aty. Të bo plane ju dy. Kishe po shkon Shqiponja. A ju dy kishit me shku bashk. E pavën aty, ju niva. 22, 2.00 e keni aeroplanin. Gësha po tëm. Bone dole për që se shpish, shki që ka lyp mo. Haram. No, më bë ma halal, masi veç e pas ke marrë vesh, dhe me thonë, unë më du një punë shpejt e shpejt, non, së me hupi fluturimin, kur qysh, mu më do të me ecë. Pasha zotë e shqetë, zha po tëm. Syt nuk t'i shoh mu me bo mesi për sa shpije. As nuk guxëm me do ti për sa shpije. Ti nushe, ti shkosh lirë, ulla marrë kopë ty shnor, kush valloj. A ti, pasha zotin e madh problem me mu dela, po merr vesh. Marrë dhe me tarë, të kom mojtë në bark, të kom mësu me hec, të kom mësu me fol, ma kthe shpinën, më len vet. Qyre shpia, katër kat, mashallah i goft, me lë nonën tonë vet. Ma she kom lënë cigare, s'kom kelbashit, kisha pështy në ftyrë, kisha pështy. Oj, no, ngëm, ka dalë se është viti i ri, është vera, e të në qej pare, s'lo pa pare, thirri me Skype. Skype-in e kom fshi, vitin e ri se festej, pare kom sa dush, as një unë s'po mvyn, ti po mvyn, e vladi ja po mvyn, më kur shpi teme, me kon me mu që të, a di që tuk dënë me flejt natën vet, kush rrin me mu? Ti nushe, ti ulla martë ku, ti vish nësë është lirë, s'di sa e të prit bile, hajtë shkësh lirë, a ti që të ki me nejt? Bo ma halal, mu më do të me jetë gjithë qysh. Kur E kam një halal, farë pune, ki, bo. ki, ki, kur halal që ta bëj, kur Non, halal. bëna halal. Ulla martë ku nushe, faleminderit që ke jena knosh, kena kalu mirë, hajtë boje bëthë, mere kuferat është për tu. Për një me për shkana? S'ke gjeni nonësh? Bo ma halal, non, unë do të me jetë gjithë qysh. Ta ne mi gjinin që ta kom jep, ti më kister, a dhe shumë konën e. Eh? Eh, më rëtë. Që shtë koga kjo dynje? E kërkuj na heq. Po kanë thonë, kanë thonë, sherret e mira nuk zgashin për gjithmonë. Më kujtohet moshi shët, edhe të fëmi, i kum rrit me një shpi, me qerpiq, me lëq. Dhet veta hajshin buk me një, me një tepshi, ashtë tavolinë shkem posh. Po u konë ma mirë, kanë kesh me një një tjetrin, kanë lujt me një një tjetrin. A tash, vetit gjena për shpijat, veta, një dhomë për mushë kanë. Eh, më shpi, që mete e thot, si une. Ka shumë vjet, e ka shumë kohë që si kum ni, zonat e fmive mrena të nga, të lujt e të këcyje. Po e s'di qa u bo kështet. Mete e thot më shpi si une, kejti mërë gurbeti, gurbeti i ronë. He, më rëjat, që s'po dija shka me bo. Po këta mu, këta mu më lanë amanet kojshive. A unë për t'i lonë amanet tonin më rëjat. Ruj, nasht. Po një thash që s'ja bëj hallall kur. Po nona shko shef me pa vladin kesh. Më djoli nonësh, koft hallall, kat me kat. Se nona s'don ty me të po kesh, ashtë ty, ashtë motrat e tuj, ashtë kërkën, se një pjesë e shpirtit tem. Po po tutna ma që jo me të vetë, një dit me dek, ashtë e me një vesh, me shqytu në shpi. Oh, bëre gurbeti poshtër. Na le vetë, na e thave shpirtin, na e le shpin pa gëzim, na e le oborrin pa fmi. Mi leh krah thot, pa ma qitë kryt në krah dikush jemi. natë shpirtin dhem. Kur unë nise për gurbet vllau jem. Dridhe i buza e i fort u dasht me u ba. T'plasi vaj i copa zemra tu kanda. E mjera motra o vlla. E mjera motra o vlla. Rrugët e gurbetit me lot i ke la. Sa shkuma e detit je mërzit o vlla. I le babë e nan, motra e vllazni. E mjera motra për ty. Rrugët e gurbetit me lot i ke la. Sa shkuma e detit je mërzit o vlla. I le babë e nan, motra e vllazni. E mjera motra për ty. Kur tha nana udha e marë me lot në sy. Bonu burrë tha baba e mos kaj si fmi. Kur na i ktheve shpinën vaj s'ju ka nal. Tu i than njeri baba për ma t'mirin djal. E mjera motra s'kam fjal. E mjera motra s'kam fjal. Rrugët e gurbetit me lot i ke la. Sa shkuma e detit je mërzit o vlla. I le babë e nan, motra e vllazni. E mjera motra për ty. Rrugët e gurbetit me lot i ke la. Sa shkuma e detit je mërzit o vlla. I le babë e nan, motra e vllazni. E mjera motra për ty.